الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين Allahu Azze ve Celle falenderojmë salavatet dhe selamet ja dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij, fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahu Azze ve Celle që na e bëri të mundur që të shihemi në këtë ditë të madhe, në ditën e xhumos, ku kryhet ibadeti i javës, ku bëhet takimi i besimtarve, ku besimtarët kanë shansën dhe mundësinë që të bëjnë lutje e Allahu t'ua pranoj e t'ua fal gjënahët, ku dhe na shfrytëzojnë rastin që ta lusim Allahun Azza wa Jalla që gjithve neve t'na i fal gjënahët, të na shtojë të mirat e t'na bëjnë nga besimtarët e mirë dhe devotshëm. Sot përmendim terbijen me radh që ka të bëjë me veshmbathjen, në mënyrën se si duhet më veshë muslimani, me terbijen që duhet me pas me të mirat e Zotit që ja ka dhonë ati. I rasish po themi sot që besimtarit këtë kujdes se si din ti menaxhoj të mirat Allahut Azza wa Jall. Të këtë kujdes se në çfarë forme do të shprehet ndaj mirësive që ja ka dhonë Allahu Subhanahu wa Taala. Dhe këtu del meydan dhe bindemi në një çështje se çdo sen që na e kemi është e mirë Allahut Azza wa Jall. Allahu Subhanahu wa Taala në e ka bo në asep që na t'i kemi këto të mira. Dhe nga të mirat e shumëta që në e ka dhonë Allahu Azza wa Jall është edhe teshe, dhe është edhe veshmbathja, është edhe ajo kur besimtari blen një robë të re, një teshë të re, se si duhet të silet ndaj asaj mirësie, ndaj asaj begatie që ja mundësoj Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Thotë sahabiu, sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte zanat që kur të veshe një tesh të re të thot kene i dhe stëgjet dhe thuben se mëhu bismihi. Thot e kishte zanat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur të veshke një tesh të re, një rok të re, e përmenke emrin asoj teshe, si kurse këmish, pantolon, qëra, palto dhe kështu me radhë. Kamisan, au imameten, au ridaen, thume je kul. E përmend kje, sikur që thash, këmish, qofta jo, pantolona, apo diçka tjetër. Edhe thëjke, Allahumme leke alhamdu, ente kesu të nihi. Thote për nga mejë, sësërëm, o Zot, ty të takon falëndërimi, ty të falëndërej, sepse ti ma mundësove që me veshke të shtë rej. Po thamëne, i kimi bo vite e vite, kemi vesh të mira e të mira. Ana ka shku spaku një herë ndërmend që të themi, o Zot, ty të falëndërojmë, sepse ti na e bën nasip këto të mira, këto tesha të hëshme e të mira që dalim para njerëzve të veshmbathur me tesha të mira e të pastërta. Ana ka shku spaku një herë ndërmend me thonë, o Zot, ty të falëndërojmë për gjitha këto të mira. Apo ja dhëm billah, e bëjmë gabimin tjetër dhe themi dhe rahim gjoks, dhe themi se unë e kam meritu këtë, kam punu dhe e kam fitu. Jo, themi, puna jote është sebep, ndërsa ai që ta ka bërë rëzk, është Allahu Azza wa Jall. Dhe Allahu meriton dhe besimtari duhet këtë parasysh që duhet thot, ty të falëndërej o Zot, që ma bonë nasip për ta vesh këtë robë. Ese lu kemi në khejrihi, o Zot, po të bëjt doa, po të lusë, që të mi bësh nasip, të mi mundësësh të mira të kësoj teshe. Ua khajri ma asuni alehu, dhe të lusë që këtë tesh të shfridzoj për mbarësin nga cida arsye është edhe ndrejq kjo tesh. Do të të kërkoj prej te që të mi bësh gjitha mirësi të kësoj teshe nasip, që këtë tesh të shfridzoj vetëm ka e mbara dhe ka e mira. E lutë Allahun Azza wa Jall, sepse ka mundësi që një tesh, një robë, që ti shumë e donë të jetë shërë për ti. Shërë në formë që ti s'ka mundësi me kuptu, e asë që me ditë, e asë që me marë veshtë. Për këtë shak të rbije dhe edukate muslimonit është, që ta lutë Allahun Azza wa Jall,
që Allahu t'ja ban nasip të mirat e kësoj robet, mirat e kësoj teshe. Wa a'udhu bike min sharrihi wa sharri ma suni alehu. Dhe o Zot, kërkoj prej teje mbrojtje nga të këqijat e kësoj teshe, nga të këqijat e kësoj robe. Sepse ka mundësi që kjo rob t'jetë sherr për mu, t'jetë dëm për mu. Dhe besimtari të cili, i cili vesh robat të reja, nuk du të haru këtë tërbije ndaj robës së vetë, ndaj teshës së vetë, ndaj mirësive që ja ka dhonë Allahu Azza wa Jall. Dhe besimtari kështu ka sjellin dhe tërbin ndaj çdo mirësie që i vjen nga anë Allahu Azza wa Jall. Dhe lut Allahun subhanahu wa taala që të jetë të mirat e asaj mirësie që i ka që ja ka dhonë Allahu Azza wa Jall. Dhe lutat që ta mbron nga të këqijat dhe sherrët që i ka ajo mirësi që ndoshta ti duket mirësi, por ka mundësi që të cilë me vete dome dhe shere të cilët ti nuk ka mundësi që mi kuptu. Tërbia tjetër është që muslimoni kur ta she dikan se ka vesh tesh të mirë e të re, tesh të re, robë të re, është suneti pejgamberit sallallahu alejhi vesellem që ati t'ja bëjmë një dua, dua e cila përmendet në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka pas zanat dhe tradit që të bën dua edhe për hajvanatin kër e ka ble. Edhe besimtari i këti zamonit ku natyrisht që më hajvanatit shumë pak gravitojnë në mesin tonë, për çka gravitojnë kerët, gravitojnë makinat. Edhe për ato besimtari, për ato mirësi, kur t'ja jep Allahu Azza wa Jall, du të regu modesti dhe të bën dua, e jo të bot me ndjemat për mirësi që ja ka dhonë Allahu Azza wa Jall. Për këtë shkak, shpesher, diku shtan njëtën e vetë, punon për të arrit një kerë të mirë me blej, ama çka, ajo ke, a i kërën dhe ca mi u shëndru në mirësi, i shëndrot qka në vështirësi. I shëndrot në problem, i prishet vazhdimisht, bandeshe vazhdimisht dhe kështu me radhë. Pse? Sepse ka haru mi praktiku procedurat fetare që i ka çdo mirësi që e për Allahu Azza wa Jall. Për këtë shakë sunet është njëri kur blen ndo një kërë, ndo një hajvanat, ndo një sen të ri, të thotë kështu, ta vëndon në dorën mbi transportin apo mbi mjetin transportus dhe të thotë Allahumme inni es'aluke khejreha wa khejre ma gjelepte minha wa a'udhu bike min shërriha wa shërri ma gjelepte minha. Për këtë nuk ka nevoj me thirë hodën të shpia, nuk ka nevoj as me bo darke, as me thirë gjematën me bo dova, vetë te vëndon dorën tonë dhe mbi transportin, mbi mjetin transportus, mbi kerin konkretisht tu. O Zot, unë prej te e kërkoj që të mi bëjsh nasip gjitha mirësi që i ka ki kerë në vete. Edhe të lusë o Allah ty, që ma bëni nasip këtë mirësi, të mbrojsh nga të këqijat dhe shiri që i sjellë në vete kjo mirësi. Sepse kerin si ka mundësi që tjetë hajrë, ka mundësi tjetë edhe shërë. Edhe besimtari qka, thotë o Zot, ty të falendërej që ma bëni nasip këtë dhe prej te e kërkoj që të mi bësh nasip gjitha mirësi të këti mjeti transportus dhe të mbrojsh nga gjitha sherët që i ka në vete kjo mjet transportus. Do të vazhdim në gjumon ardhshme për duan që du të bon kër dikush vejsh roba të reja. Lusë Allahu Azza wa Jall që gjithë na të kemi dobi nga këto mësime që i ndëgjem, nga këto urësi që i mësëm dhe të njëtët të praktikojmë në jetën tonë përdiqme. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.